Nëse trajtohet dhe fillon trajtohet herët, mund të mbahet në kontrol? Sigurisht që mund të mbahet, këtë prandaj po themi që është faktor risku dhe faktor risku neve nënkuptojmë që në rast se këto faktor risku ne i diagnostikojmë dhe i mbajmë nën kontrol, ka studime të tëra që ulën, që tregojnë se duke kontrolluar faktorët e riskut, ti ul ndjeshëm pastaj atë riskun kumulativ që një individ ka për të patur një event kardiak në dekursin e jetës tij. Pra, arteriosklerozë, cilat janë disa nga problemet më të shpeshta kardiovaskulare, ja, shiko, cilat ju përballeni me pacientët? Këtë dua që se është pak a shumë nocion që edhe njerëzit e kanë vështirë. Arterioskleroza thash është sëmundja dhe është procesi që çon në ngushtimin e enëve të gjakut dhe pastaj komplikacionet madhore të kësaj sëmundje, sigurisht që përsa i përket kardiologjisë, është infarkti i miokardit. Dhe ai që quhet si sindrom, do të thonë sindromat e enëve të gjakut të zemrës, sindromat koronare, ne i ndajmë sindroma koronare akut dhe kronik. Sindromat koronare akut, ku bën pjesë infarkti, janë evente kardiake me risk të lartë qoftë për mortalitet dhe qoftë për komplikacione që është dëmtimi i zemrës persistent, pastaj i vazhdueshëm pas këtij eventi, po kemi edhe sindroma koronare që janë kronike, që do të thotë një individ i cili ka ngushtime të rëndësishme në enët e gjakut koronare, janë enët e gjakut që furnizojnë vetë muskulin e zemrës me gjak dhe manifestimi kryesor klinik në të tilla raste është shtrëngimi krahërorit. Pra këta individ, ankesa e tyre kryesore është që kanë shtrëngime krahërori zakonisht në vështirësi në frymarrje, zakonisht në aktivitet fizik. Pra një individ i cili në momentin që kryen aktivitet fizik, po themi hecën, i duhet të ngjitet në një malore, të ngas bicikletën apo diçka të ngjashme, fillon të kuptojë që nuk ka më të njëjtën tolerancë si rezultati i dhimbjes së krahërorit. Kjo është një ajo që ne e quajmë angin, pra dhimbje gjoksit tipike kardiake, që vjen pikërisht si rezultat i avancimit të atij procesi që ne thamë ateroskleroza, që çon në një ngushtim të rëndësishëm të enëve të gjakut të zemrës. Dhe në momentin që kemi këtë ngushtim të rëndësishëm, këtu pastaj mund të ndodhë një komplikacion që përbën atë që unë ju thash, që është pastaj kthehet nga një sëmundje kronike në një sëmundje akute. Dhe njihet në grupin e sindromave koronare akute. Përveç nivelit të yndyrnave, tjetër po. Sëmundje kronike, ndalemi pak të sëmundje kronike. Cilat janë disa nga sëmundjet kronike përveç arteriosklerozës ose përveç këtyre që u përmendët? Disa nga sëmundjet kronike që kërkojnë trajtim të vazhdueshëm që lidhen me patjetër, më shpesht është hipertensioni. Ne dimë që në moshën 60 vjeç, më shumë se gjysma e personave jo në Shqipëri, por në gjithë botën, vuajnë nga sëmundja e hipertensionit. Hipertensioni është një sëmundje që për fat mirë mund të diagnostikohet shumë lehtë. Me një matje të vlerave, me një aparat të thjesht, me një matje të vlerave të presionit arterial. Gabimi që, apo mendësia e gabuar që ekziston shpesh midis njerëzve, është fakti që ata mendojnë se me kalimin e moshës është normale që dhe vlerat e presionit arterial të rriten. Kjo nuk është as pak e vërtet. Ndodh shpesh që vlerat e presionit të rriten me kalimin e moshës, po kjo është një sëmundje dhe duhet trajtuar. Pra nuk përbën një normalitet. Nëse vlerat e presionit arterial kalojnë limitin, për ne limiti ai që quhet si presion normal, madje i rritur, është 140. 14.9, 14.8 konsiderohet si limiti në gjuhën popullore, që në fakt është 140 në vlera reale. Në momentin që presioni sistolik, apo ai që quhet presioni lart, kalon vlerën 140, absolutisht që ky person duhet të trajtohet, të marrë mjekim, sepse hipertensioni shpeshherë mund të jetë asimptomatik, pra pa shqetësime, dhe këtë doja të thoja edhe në lidhje me yndyrnat. Gabimi, mua më ndodh për ditë takoj pacient. Për shembull, ndodh edhe në jetën e përditshme që qytetarët thonë, po mua s'më ka dhëmbur ndonjëherë zemra. Ishte pikërisht ajo që do thoja unë në këtë moment. Gabimi shumë i madh që bëjnë një pjesë e mirë e njerëzve, që për fat keq janë dhe grupi kryesor i pacientëve tanë, me sëmundje të rënda, sepse përgjithsisht pacientët që bëjnë infarkt janë pacientë që nuk kanë qenë asnjëherë ke mjeku deri ditën që bëjnë infarkt. Thonë, era parë që erdha në spital ishte dita kur bëra infarktin në zemër. Po problemi i infarktit është që për fat keq në një numër të caktuar të rasteve nuk ja dalin që ta mbijetojnë këtë event. Kështu që e mira është që ne mos të shkojmë deri në ndodhinë e infarktit. Dhe ju e thatë me të drejtë që për fat keq pse këto pacientë nuk paraqiten ke mjeku është sepse qoftë hipertensioni, qoftë nivelet e larta të yndyrnave, qoftë diabeti, që do e përmendim në vazhdim si një tjetër faktor madhor risku për aterosklerozë dhe për komplikacione kardiake dhe të tjera, është se janë asimptomatik. Pra personat nuk kanë asnjë simptom klinike. Një person me
hipertension, gjasat më të larta janë që mos ketë simptomatologi klinike. Një person me nivele të larta të yndyrnave në gjak është e padiskutueshme që nuk ka simptomatologi klinike. Dhe ne na duhet shpesh në, që të sensibilizojmë dhe në konsulta rutinë pacientët tam për vlerën që këto ne mua më thonë shpesh pacientët, doktor, po qënë cika, unë jam shumë i shëndetshëm, që më duhet mua që kam kolesterolin 300, po themi. Dhe këtu nevojitet një punë vazhdueshme, jo vetëm nga ne mjekët kardiolog, po dhe nga mjekësia bazës, nga mjekët e familjes që të sensibilizojnë pacientët vazhdimisht për riskun që ata mbartin me vete duke mos i trajtuar faktorët e rrezikut.